Zoti të dhëntë përgjigje ditën e fatkeqësisë. Emri i Perëndisë të Jakobit të mbroftë me siguri lart. Të dërgoftë ndihmë nga shenjtorja e të dhëntë përkrahje nga Sioni. Mos i harroftë të gjitha ofertat e tua dhe pranoftë holokaustin tënd. Të dhëntë atë që zemra jote dëshiron dhe plotësoftë të gjitha planet e tua. Ne do të këndojmë tërgaz në çlirimin tënd e do të lartojmë flamuret tona në emër të Perëndisë tonë. Zoti plotësoftë të gjitha kërkesat e tua. Tani e di që Zoti shpëton të vajosurin e tij. Do t'i përgjigjet nga qielli i tij i shenjtë me forcën shpëtimtare të dorës së djathtë të tij. Disa kanë besim te qerret e të tjerë te kuajt, por ne do të kujtojmë emrin e Zotit, Perëndisë tonë. Ata u përkulën dhe ranë, por ne u ngritëm përsëri dhe mbahemi në këmbë. Shpëtomë, o Zot, mbreti le të na përgjigjet ditën në të cilën do të këlthasim.